mbrama shikuesve të emisionit jepi. Unë mas pari du me falenderu juve shikust si kush nuk më ka kontaktu mu privat, kush më ka afru respekt, urime, gjithçka, shumë faleminderit. Sonte e kem musafire Linda Buzhola. Mirë se erdhe Linda. Mirë se u gjeta juve edhe shikuesit të Vesyrit. Faleminderit. Edhe mas pari shkoj me një blog të marketingut që gjithë e falenderojmë sponsoren. Linda, ti ardhë e rritë në Zvicër. Regona, minin qështë e ki kalu në Kosovë? Une jam rritë në Kosovë, shkollën fillore të mes me fakultet e kam baru në Kosovë. Femëria jam e u konë shumë e mirë, si familje jam rritë me një familje me shumë kulturë, me shumë traditë shqiptare. Edhe muj me thonë se nashti një femëri si krejtë në Kosovë që shkojnë në shkollë, që i ka nashti vështirësit e veta, po me gjithë se prapë se prapë e kam pas një femëri të mirë. Ku je leti? Unë jam lindë edhe jam rritë në Qabeq, në komunën e Klinës. Sa mirë. Shkollën e studimet e krejt i ki kry në Kosovë. Po. Qëtë kohët shkollës e të mësimit a e monë men? Po, normal që shkollën atë fillore në kam shku, i na konë 3,5 kilometra, këna hecë krejtë mija, se nashti mi thonit mija në Zvicër që këna hecë. Kom që ka që largë, është nashti pak e pak kapshme, po për në men i na konë të mi shumë edhe këna shku në shkollë. Normal që shi djeli krejta, po, u duf me shku në shkollë, edhe tani shkollën e mesme e kam kryu radiologi, kam vazhdu në Prishtinë, edhe studime gjithashtu në Prishtinë. Më ronë nërmand që tash si the 3 kilometra gjysë me hecë kom. Edhe unë qashtu e kom pas, a kini pas edhe ju në Kosovë, na dimnit, na kem pas me hecë për pjetë. Të në që kur rritëshim, shkëshim me bicikla, po njëherë kom. Po dimnit, e më shimsejen me vete, e lëshëshim pe i neltit të poshtë. Frrr, e kini pas qashtu na i... Jo, këna pas, po nuk këna shku me ashtu, na këna shku rrugës me kom, sa jo u bajke shumë laqë, edhe në ryshe, ka përshin kom që ka strona, u konë ma fështirë me jetë. Po harroj, se në Kosovë kritë në ryshe. Kina i moment në studime dishka interesant. A ki jetu në Prishtinë që atë ko? A shkojshë për ditë Jo, këna jetu bashkë me vlazët e mi, këna banu të hala jeme në Prishtinë, ama konë ku e mirë, sepse i e largume pak prej prindve, mbash e pambarë ndasht e padasht, edhe këtë gjonat vetë i merë pak përsi për, po kur t'je dhe me vlazën e ki pak ma letë, sepse gjithmonë tre menime janë ma ndryshë së sa nja.
Po, normal. Pas ke pas fat se s'ki pas me shku në konvikt me jetu? Jo, nuk kam shku këna të Hollën, ka majt datonet që e përshëndes shumë edhe kena neja... Hollën, e përshëndesim Hollën. Kena nej... Po në është një nanë e dytë e jona me mesan atë që na ka nej shumë gati edhe shka kena pas, e kena pas ata. Sa mirë, që si Holla na vynë. Hallë të përshëndesim. Të nëshi, hajtë navë me të shpejtën, ta shi rritë për një minutë. Edhe je martu. Në 2009, po. Tregona pak ditën e martesës, a u kun tradicionale, a qësh e mon men? Po, dita martesës normal në Kosovë, na që shibër nga dasë më të marë. Me shku të frizer kanë 5 mëngjesit. O, zot, është emocionuse, po dyqysh ka njerë më duke që e mesha nuk e di shka të ndodhë me mu, kër isha këtë njerë zytë të këshyre dhe ti menon se shka të ndodhë. Hajtë se përsëritet që kja dhe njëherë, ama ajo nuk përsëritet, po për momentin kër ta përjetojsh, ti nuk e din shumë mirë që shme reagu. Ama na në Kosovë të ashti me tradita me ato shqiptare që shjani krejt. Do të mi respektu, dasht e pa dasht. Vesh në hotel, jo në shpi? Po në hotel e këna bë dasht, jo në hotel. Shumë interesant që shënë konë për para në shpi, unë njëherë një darë se mi më konë që ashtu në shpi. Shumë interesante, vesh për mu për mdo këtë për gra, është shumë më vështirë se... Po për gra është janë shumë vështirë edhe këtë konë për para mama jeme, gjysh jeme, të është normal që e të regojnë që nuk u duk me këshyrë kërkan, u duk këtë konë sytë mi majtë e poshtë, ama na të është ka ndryshu koha edhe janë sene tjera, nuk mund është ma me jetu qatë kohë. Edhe në restorana, në hotele, është pak ma ndryshë ata. Po, normal. Ma letë është sukur për para. Po, mirë e kje. Të nëshi, në 2009 një martu edhe jarë në Zvicër fil. Të me thonë, keni nuk kunor ma heret. Për 5 javët, kena nuk kunor. Unë me Antonin, unë me thonë që një vjetë këna bisedu në internet, në telefon, një ndëgju, edhe u konë pak për mu fështirë, sepse jam konë vetëm një vajzë dhe me vendosë dikun jashtë, po ka njëherë prindrit normal që janë edhe të knaqëm për arsye se jam me pambarën për jetën teme, po ka njëherë edhe normal që të mungujnë familja, se familja jam jetojnë krejtë Kosovë, prindrit dhe më thonë. Krejtë? Po, këto i kam miqët edhe tjezet e dojtë normal, ama prindët e mi jetojnë Kosovë. U konë pak kohë e fështirë, kur jam martu se unë atje jam mësu me lirin, teme, me dalë, me pas, me kultura, gjumë, kur gjo mësë me më nëllë, kur i erda këto, u konë ndryshim total, me thonë, se nuk deshe kur gjo. Unë nuk kam bë kurs në Kosovë, se kur na martu, për 5 javë ditë mu kanë regullu letrat, edhe nuk kam pas kohë, kur këna nuk unur, po du me thonë. E tani nuk këna pas shumë kohë për me shku në kursë në Kosovë, edhe kam vazhdu këto tani, kur kam orë, po derisa kam fillu pak me mësu gjuhen, me hynë i punë, me vazhdu, konë shumë fështirë, dhe ishte jam adaptu. Amo, tashtë e gjoj vetën shumë, amo me më vetë para 12 vjetëve gati, shumë më konë ndjenë, jo qaqë shumë e mirë se nuk e një kërkanë, që ishe do këtë se ku ki shku, ku ki ardë me një vend, me një ambjent këtë tjetër. Po, a i mon men ndjenjet që ki pas, ku je shtyp në Cyrima Mermenja. Po. A e mon men që ndjenja ki pas ku je shtyp në Cyre, ki pa për herë të parë, edhe kanë ardhë mendimet që tu tash unë kom me jetu, që tu ka dokt, a je mërzit, a je gëzu, a nuk i dit heqa? Jo, normal një gëzim, normal që u konë sepse isha me burrin tem, edhe normal që gëzosh, po një ndjen tjetër që familja jeme, jetojnë Kosovë edhe që thesha kuku tash nuk kam i pa ma për çdo ditë. Po telefona tash, interneti, po është, ta më nëcën pak ma nëryshe si kër për para, edhe një ndjenje përzime më i me thonë që u konë, edhe gëzimit, po edhe një onë tjetër një farbrenge se kuku familjen Kosovë, pak ma nëryshe. Po si do këdo në Zvicër dhe qysh prej aeroplanit, pasporti ma kur t'ishish orat këtë janë ndryshe. Do këtë veni shumë i mirë, se në Zvicër o pas tërtia, ta këtë e dina. Edhe që kjo unë pëlqen shumë. Ta një dhe qysh
kur i shesha këtu më doke interesant, në Kosovë dyqysh që jena mësu pak ma ndryshe, ama me ko adaptohet njëri. Pak më ndryshe, shka pak më ndryshe? Qysh duke njerës ta... Pastërtia, së kërë është në Zvicër, nuk është në Kosovë. Reni, njëm të thënë orat, mas parte që janë drejt, nuk është në Kosovë. Kosova është veni jam edhe du mas shumë të në botë dhe njëna shumë mirë ku qkaj. Po na i kena që ato mangësi në Kosove, Zvicra unë pelqen për qëtë pjesë. Gjuhën se ki dit ju? Gjuhën jo, se kam ditë. Kam marrë në Zvicër. Gjithë kohën e parë, po thamë tash për shemull 2-3 javët e para, qysh ki e tu? Qysh je marrë vesh me dikon? Unë se besoj si burri ka mujtë me marrë të lirë, tash me konë të në kohën me ty. Qysh e kena i vetën? Qysh je marrë vesh? Burri ka familjen këto, edhe i ka pas motrat, dhe pak ma nëryshe, adin e jam adaptu me një ambient që më kanë dimu për shemull këtë familja. Në fillim normal që të doktori, o duke me ardhë Antoni me mua, se nata, sepse nuk desha mi thonu në dishka, edhe u konë nështi shumë shtirë që aja, më ka shty jo i nati, po me mësu gjuhën pak ma shumë, sepse nuk mund është i këtë gjuhën me prit dikan, edhe më tarë për mas, edhe shumë, të isha, pse në une, krejt e këmë mësujnë, edhe une du të më mësu pak dishka, edhe une du të me angazhu, edhe une du të me fillu një kurs, du të me bo dishka se duhet më kone pa mbarën për jetën teme. Kam fillu tani me kohën normal, ama në fillimet normal, gjitho kush besaj që kush ka arë për i Kosove se din që a fështirë. Po, ti po thu që tash jam integru, po pitin si e integru? Po, tash jam punoj, dal vetë, me thmi terminat vetë, ku të shkaj shkat asi. Nëryshe është, integrim për mu është, kurse ti shkon me një shtetë dhe mësën gjuhën, tash nuk mina me mësuna si kur jo 100%, po prafërsisht, mu marrë vesh për senet e mija edhe me pas jetën te me vetë ndorë. Kosovë, ki pënu në për spitale, edhe në Ministritë Kulturës, ki studiu, ki po edhe bachelor, the. Tu tash punën në shtëpitë pleqve, a e në vetën më poshtë me pozicion punë se atje? Normal, roce, e një vetën, ama dhe këto ti edin qësh janë në shtëpia të pleqve. Edhe në flegë, me punu si kur motor medicinale në Kosovë i thojnë, është nderi madhë, për në men, për mu nuk unë e baj me knasi edhe shkoj me qef në punë. Për ata, nështë nuk e një vetën ma poshtë për deri sa baj me dëshirën teme. Mu me thonë se në Kosovë tash kam punu, është tjetër gjohë në spital, tjetër gjohë është Ministritë Kulturës, po nuk mund është me shku me një shtetë tjetër, mu ka nanë thmive, edhe mi arrit krej gjonat së kur dëshirën të, sepse është e pa mujt me edhe me ka nanë thmive, edhe mi arrit gjonat tjera, në femën e sukseshme, është pak vështirë. Ta mën puna. Po me ko, besoj që tash të mija pak më kanë rritë, dhe pak të një mëj edhe diçka në i kurs tjetër, edhe diçka me vazhdu. Shumë kam dëshirë, ma shumë e arritë, po njëherë për njëherë, i kam të minë vogël edhe, thmija e dë nonën në shpe, edhe në momentin që punë nona 100% nuk mundet me kanë për të minë shpe. Për ata, ma mirë është me punu ma pak, edhe mi pas thmin mi këshur vetë, edhe me punu pak me kone integru, me pak me dollë, po edhe një kursisht me kone për thmi. Pse sa përqend punon që tash? Unë e punoj 35%. Shumë mirë, shumë mirë, sa me dollë, me pa dishka, edhe mu shliru për i shpijis ka njëherë. Ka njëherë. Burin e ki pas në Zvicër. O Leo rritë këtu? Falë? Mi ka bo letrat. Letrat e famshme të Zvicrës. Jo, ty halal të kohë që e ki mërë ki bo letrat. Do me thonë, mburi i ka pas ty kumë në to, ka pas punë, ka pas banes. Do me thonë, prej anës financa nuk e ki pas qaq fështirë në fillim. Se ti kush vjen, s'ka kur gjo hiq. Du të me qëtë me pune me... Jo, unë e kam posat pjesë ma nëryshe, se në momentin që burri punon edhe që ti ban letrat për 5 javë dita ja dje që është mirë, është i stabilizum. Tash kur kush nuk është perfekt,
me thonë, këtë dojnë atë perfekte, ama kur kushtë. Jo, perfekt, jo, po qatë pjesë mi pas sigurume e ki bilem një bazë, mund është më mështetë. Po, absolut e kam pas bazën kryetësore edhe nuk është që diçka më mungu këtë e pjesë. Por e përmene, i kom pas konatat e familjen e burrit, a jetoni bashkë? Kina jetu bashkë kër kam orë në Kosovë, ama tash i moj... Kër i orë në Zvicër? Kër jam orë në Zvicër një kohë, po kër janë bë me 2 fëmijë u konë pak ma fështirë edhe tash ina ofër me banesa se na shqiptarët kina qëtë qështu me konë. Jo veç shqiptarët, po edhe na. Unë e për vjeti, po nejse, nashta jo më bo shqiptare, nuk e di. Qysh ki mujtë me mri, mi marë komët, që shtoni jo, punë. Tash, ti mas pari e kim su gjuhën, po ti po thua, apet duhet kurs. Qysh ki mujtë me arrit me hinë punë? Mas pari kam punu me McDonald's edhe kam shku vetë, direkt edhe kam lyp punë. Kam punu vetëm 5 muj ditë. Masa nej, për mes burrit tem, kam hynë produksion Migros, kam punu 3 vjetë. Edhe nuk është që unë e kam ditë gjuhën mirë, po kam ditë disa fjallë, po kur dush me arrit, nështë ti nuk din, po që ato fjallë që i din, po ti i kap edhe dyqysh pak nështë ti simpatike me konë edhe besoj që gjdo rrugë e ki qelë me njërën që qysh prezentohesh. Edhe nështë ju kam pëlqy, po me nej kur kam shku direkt, i kam pyët se qështu une, nuk e di mirë gjuhën, po kam dëshirë më pënu. Qeja pjesë nështë ju ka pëlqy edhe më kanë pranu. Tani në Migros kam punu 3 vjetë, kam linë qiken, fëmijën e dytë edhe thash, unë qësar do të me vodi shka, me punu pak, me pas pare ma shumë. Gjumë dhe më ubrën e që si punën, përnaj ma pak e të fitaj ma shumë. A që kjo gurë mirë. Edhe nëjse, halo nuk e kam arrit ata që jam e knoqme me vetën teme, kam dështirë. Edhe tani e kam bërë një kurs SRK, për me punu vetëm ndrimin e natës, më falni. Ndrimin e natës, për arsye se kur punoj une, është burri jam në shpe, edhe i shikon të fëmijë tani. E kena një mënyrë pak ma të letë, mi ritmin, sepse nuk mund është një milion të fëmijë ndurë gjithë kuj. Une kam punu edhe vetëm me djallin 3 vjetë, ma ka këshur vjera djallin nuk konë pak ma në ryshe, po kër e kam bë kurset, ka dosht 100% me punu edhe me bë praktiken, nështë i kam pas shumë vështirësi milion të minë se u duft, një ditë e kunata, një ditë e tjetra, një ditë e vjera, një ditë e një shoqe, edhe ma bëjke djalli, ma më ku kena me shku nesër, sepse për një me për shkollës nuk e di ke djallit e kush ka me shku tash nesër. Adin që aja pjesë, kur ta menej, unë vjenë shumë, jo gjëna, një mënyrë, sepse unë jam konë të bo diqka për me arrit ma mirë. Po unë vjenë gjëna prej thmive, sepse thmija vujnë, nuk din as ku më orientu shumë. Mërzitesh edhe, po më doket në anonat mërzitem edhe vetë, ma shumë se sa fëmija. Se fëmija vetë mësohen. Mësohen, po. Edhe tani kur e kam kry, tash punoj për ata, kam thonë, deri sa të rritën pak. Sa kohë kuna i kurs më falë si ta ndërprej? 8 muaj u kanë. 8 muaj. Tash punon në shpit pleqve? Tash punoj, ama vetëm natë. Po, edhe ajo nuk është kalaj, ti natën punën ditën, a du të me flejnë një troa, jo? Po, në flejnë për ata, gjithmonë, kur punoj one, Antoni e ka të lirë. Sa mirë. Shqyqyr. Jo, për ata, mirë shumë. Gjithmonë. Veç organizimi duhet. Organizimi duhet, po. është shumë... Për ata për thamë, përqindje ma të vogël, ma letë me organizum, përqindje ma të madhe nuk i shans me organizu, sepse kur punojnë burë e grune 100% nuk ka shansa. Po, atër duhet me pas një gjithje ta monë si është 100% që aty ka me shku fëmija. Në punë, kur që kesh, nuk du të më kone koncentru me jo të më shku. Unë shkoj të ashtë 100% punë se disa Antoni o me thminë shpe edhe se kam problem. Shqyqyr, mirë. Tash, familje, punë, nuk është kalaj atë një mënë burri. Punë të shpisë, se fëmin për i këshyrë ka. Po, e kam pas në ashtë një fatë, se s'po du me lifdu tash këtu para televizionit se... Du të me lifdu se kuku shka të bënë këtë shka ishë në shpi. Jo,
për një men e kam pas një fat, në ashti sepse toni është shumë një bashkëshort që ndihmon. Në Zvicër duhet me kanë, jo në Zvicër, por në momentin që punon gruaja, sepse edhe gruaja të shkon punë, mi ndihmu burrit. Edhe me pas një tardh me pak më të mirë, na tash kena dëshirë luksin e senet. Jena qashtu, gjenerat që i na të rritme që ta, edhe nuk mujna tash para të regon vjerë jam me 4 fëmijë, ka punu veç vetë, edhe ja ka dalë si ku na sot me krejt. Po, na shti nuk e ka njek luksin. E tash na kena qef pak ma shumë, me ble, me dalë, me shetit, pushime, është pak ma nëryshe, për deri sa gruja do të më ndihmu burrit me punu, atër normal që edhe burri, nuk po tham që është i obligum. Po, një farë mënyre tjetër duhet mi angjit dorën edhe grus. E Antoni shumë më ndihmon, unë kur punoj, veç flej edhe e di që aj krejt kom i bërë. Shqyqyr. Mu po më doket si edhe na gratë, që ashtu ka njëherë gabojmë, se edhe unë që të gabim, e thëmë të na hirtë, burri duhet minimu grus, po jo, nuk është gabim, nuk është ndim, po që aty hanë, që aty flenë, që aty bonë bërlog, njëjtë, Normal, që shtu. Njëjtë. Zduhet me thonë një mënë burri, po i bonë punë. Une ti kom lyp edhe do foto, i ki marë do foto me vjeti, me vlerë, shakan vlerë për ty. Shkuj me qëto foto, ti këshyrim njëherë, e kalzona pak shka ki menduë. Kjo foto është gjyshe dhe gjyshja jeme. Kosovë. Që vlerë e kanë gjyshja. Gjyshja jeme ka një vlerë shumë të madhe të honërot. Nështë edhe emocionuna kur të vuli për ta, sepse në men, gjdo kush thot që i ka gjyshe ma të mirë në botë nështë, po unë i kam, edhe na kanë ndihmu shumë, si në shkollim, si në gjdo gjanë i kena pas aty. Ki gjallë? Po, i kam, halo. Përshëndeti, gjësë qysh. Qëtu e dua shumë. Ajo, so mirë po më vjenë. Jo, unë i kam edhe prej babit edhe prej nanës. Edhe kam edhe një fat nështë se janë shumë pak njerë se i ka nështë edhe gjallë të dy partë, të dy andë. Nështë jam shumë e fatë se i kam të dy andë gjyshe dhe gjyshe, edhe njëna shumë krenar për krejt. Mu gjyshi ka punu për para në Gjermani shumë edhe normal pensioni në Gjermani se ka pasë të na kanë ndihmu edhe në shkollim edhe krejt. Edhe miqt, shumë, e kam pas një familje që na kanë ndihmu, neve, se na babën e nanën në Kosovë edhe, është pak vështirë sepse nana normal që nuk ka punu, po babën e punon. Me një rrogë 3 studenta, u konë shumë shtirë mi majtë. Vllavi i vogël, u konë pak ma i vogël, ka studiu mas neve, u konë pak ma letë në shtë nja, po na, 3 prej heri, u konë për një me vështirë, dhe na kanë ndihmu shumë na kanë ndihmu. Që ta në fotot parë, si kënë printe babës atë nonës? Janë të babit. Okej. Ta dytë janë të mamës. Fotën e dytë janë të nonës? Po. Gjyshja jeme, në shtimuj me cek një diçka, ku jam konë studime edhe, për shemëll, unë një herna shkova në shpe dhe i kisha ble para një mujt dite një parë këpuca, edhe ta shkova në shpe dhe tash mamës. I kam po një parë këpuca tjera, pidu do pare më mi dhonë për mi ble. Edhe mama jeme tha, e ki ble qiko para një mujt dite, tha, shkuj një herë që ato, edhe une, okej, nuk e qova ma gotë. Gjyshja jemi u konë të mgu aty edhe ka shku në altë, i kish marrë 20 euro, i kish si këto, edhe erdhe aty edhe më tha. Sa bojnë tha ato patike, thash 20 euro për gjyshe? Tha, e më i gjyshe me tregu diçka? Shka do me tregu? Tha, une, që 10 vjetë, tha, mi kanë blet jemë të u konë 97-ën në Zvicër të miqët e mi këto. Që 10 vjetë, tha, mi kanë ble, miqët djemët në Zvicër, tha, dhe i kam, tha, e tisa parë një muj pas e blej të do shtapet. E thash, a i bre gjyshe, ty, tash vetëm bëbatin të këshër këto, kur kush ma. Unë tash të du të me dalë, tash, unë du të mi blej. Edhe hala sot ma përmenë, se për një menë është
nuk është diçka e madhe, po unë e moj men i mor 20 euro dhe tha merri shkoblej. Nashti nuk është diçka se dikuj mi thonë 20 euro, thot që ka të tregu. Po në atë kohë, për mu, kanë pas një vlerë shumë të madhe, nashti edhe shumë atë madhe se 20 euro vetëm se shkoj e mi dha. Se lema mos folim për studime që ne kanë pagu krejt, ato normal që janë konë edhe manryshe. Gjesti u konë shumë i mirë. Se parës janë përgjohë. Po. Nejse 20 euro janë balë. Në Kosovë, tash për para më dëkshë 20 euro shumë. Normal, ama tash për shemëll me krahazu me një qikës më të rejmë, i thonë Kosovë se këto, në Zvicër 20 euro, nashti nuk janë kursan. Po une e mëje, e kujtaj atë moment dhe qysh shumë a shumë edhe thamë, që shu kujtu, shkoj një heri mure, erdhë atë herën veti mu. Qaj moment dhe qysh halaj kam kryje dhe gjithmonë adin e kujtaj. Shumë ma gjysh që jam, ka bo shumë për njëve, shumë këtë studimet, këtë gjonat, që i këna posë për familjes tonë, për gjyshit për jagjëve, në kanë ndimu jashtëzakonisht shumë, sepse në Kosovë dihet që është pak ma nërë, sa do kuda me punu, nuk i ki mundësit mi shkolloti 3 studenta për një heri. është vështirë. O, normal si o vështirë. E kem edhe një foto të tretë, për nduket. E që kjo ku ka interesant? Linda, shka për në kalëzën për që ta? Kjo foto është ba natën e vitit 3, si vjetë. Unë jam me 3 vlasë dhe mi të folë, najna 4.000 në 4 shtete. Wow. Edhe më dokë, si foto me marë interesant, më të regu sepse jeta që është në këndo. Në konë bashkë, po... 4 shtete, ti në Zvicër? Unë në Zvicër, vlavi i dytë Beni është në Austri, edhe kjo është martuatje. Vlavi i dytë i bjën të mija i tretë, labi është New York, e ka fitu green cardën, edhe ka shku, edhe arditi është Kosovë. Wow. Më thonë 4.000, 4 shtete, e ko një vlerë të madhe kjo foto se... Shumë. Për një men është shumë interesant, dikuj mi thonë një fëmeni që e kena kalu bashkë, edhe në momentin që rritësh, martohesh, jina shpërnda, që është me thonë, 4 anë të botës. Që në jeta, është në helta në i këna i ku, është edhe një foto tjetër të këshiri? Që kjo? Ja, foto familjare, e jam ja që nga bon një familje vogël, po për mu shumë e madhe. Ka një vlerë jashtëzakonisht të madhe, një familje që e këna kriju bashkë dhe fëmijë nga bon prind për herë dytë. Po, normal. Nga konë shumë të gëzushëm, sepse djale që i ka ndash gjithmonë edhe ma ka plëcu zoti, faleminderit, dëshirën inshallah që kanë shnetin gjithmonë. Këtë minja botës, sepse për një men minja janë shumë të mirë dhe është një gjanë shumë e vlefshme për prenderit kur i ka. Tash i kalum fotografit e poshtë, si shumë për emocionuash për gjysht. Po. Gjyshtuhet dhe bre, gjyshja s'ka një fjallë për bashkë ta? Shqip. Jo, se të këto në Zvicër e keni të progresatën, ama të na Gjyshja, ja, i thunë, pak shumë interesant. Sikur lav edhe motrat, as ka një fjallë për bashkë, ta? Smit. Po jo, lavi jëtë. Tash për shemë lune 3 motra një vla, po s'ka një fjallë, si i përfshin krejt, kur se kom ditë. Jo, edhe teze doj, jo i thunë i tonë të krejtve, edhe ankëll. Amo na e kena dome, teze edhe doj është për i nanës, e mi gja dhe falajnë për i babës. Që kjo integrimi jam në Kosovë. Alo, po integrona dhe ma shumë. Sot shka është, qysh është, jo sa është, qysh është një ditë e jotja? E me ngjesit e mërënje. Një ditë e jemja zona djali shkon shkolle për gaditi, me qikën teme mirë në pak, ose e kena dhe kam shëshnin teme, tash këto që i kam me thmi dalim dikon, tash të restoranat në këmë shajt vistarosat, nuk kanë qëllë. Shqyr. Sepse për një mene kam mungu qaja pjesë, se i në mësu gjithmonë me dalë me thmi. Amo, vinë ku drejkes, marrë djallin, vjen për shkollës, në rejshi drejken, kur kam me punu, normal që vjen Antoni Mazdite dhe une tani përgadit në për punë, kur nuk kam me punu
fëmija prapi dojnë ato, jo janë termina tjerë për djallin kickboxen, futbollen, gjona tjera. Shkon koha, shkon dita është me fëmijë, në momentin që ki fëmijë, shkon dita tu marrë me fëmijë. Shqyrë se i kena, e falendër Zotin çdo herë, sepse fëmija dënë kohë, dënë përkushtim, po javlen. Po, tamam. Pore, ma ki dhonë një përgjigje për një pyetje si s'ta kom bo hiq, po ora fjala qashtu. Unë e dashta me vetë shka është për ty integrimi, po ti ki thonë gjuhën edhe mu pambashsu. Qëfar thelbi ka tjetër integrimi për ty? Integrimi është edhe mu përshtat me regullat e që ati shteti ku jetan. Na në Kosovë, kena pak ma nëryshe, kur ka marrë këto, pak ma nëryshe, se që ke fjalla pak ma nëryshe i bjen, për shemëll, kur kena pas një termenti edhe mës me shku, genau... Kosovarve kur që buhet vunë. S'na buhet Se bëj sot, hajtë që bëj njësë, hajtë që bëj mas njësë. Po, edhe kur ka marrë dhe në Zvicër për një me këtë pjesë, e kam su, mas partë e ma prej burrë tem, sepse momentin që une, thisha, hajtë se kena ko, edhe 20 minuta, ose, okej, pa i nesër që të punë. Jo nesër, nuk ka këtu Kosovë, së do të me kryjë që të punë, nuk ka dhe 20 minuta që tash do të mu njësë. Dhe më thonë, për një men, do të mi u përshtat venit, qësh të na thojna shpi e zanat. Ku të shkajsh, do të mu përshtat, sepse në momentin që dënë mu integru, ti do të me i bo me kohën që është në Zvicër, edhe jo, për shemëll se kur në Kosovë, ose diku një shtet tjetër, qësh janë regullat e ati shteti, menoj që do të mu integru në gjdo mënyrë, edhe për gjuhë, edhe për gjdo sen që i ka ligjet Zvicra, unë jam të jetu shto, edhe në momentin që jetoj, jam të marrë frymë këtë shtet, unë duhet mu përbalu edhe me gjdo sfid, me gjdo të mirë të keqe se të bjenë Zvicra, sepse qëto e kam jetin të ke funit. Unë shkoj në Kosovë një javë, 2 javë, 3 javë, kësejna prapë qëto. Se fëmija mi kanë lindë, janë të urejtë qëto, edhe tash nuk menoj ma, kam u këtu në Kosovë më jetu, unë e menoj që me ndërtu sa ma mirë jetën teme, qëto, se këtu jam të jetu. Po, mirë ki. Edhe për ata duhet mu integru sa ma shumë me krejt, se të ardhmen teme kam këto. Sa e në vetën shqiptare? 100%. Qashtu. Ti po thu mu integru. Mu integru duhet. Mu asimilu jo. Absolut. Nuk do të mi haru jam traditat, kurtit. kulturën e dhenit tem, edhe fëmive të mi, edhe normal që unë e pulli shqip me fëmine mi, se kam dëshirë me mësu gjdo gjanë për venin tem. Mi marë të mirat e Zvicrës, po edhe traditën edhe kulturën tem, edhe kur t'i bëjsh të dyjat, del një perfekcion ndoka. Buhet shumë mirë be, edhe unë e të na jetë, se isha, du të me marë për dyja u. Qashtu, këtë mirat mi marë gjithë konë. Se po def a jetohet, Jo. po të pan a jetohet, jo, s'ka jetë për në këtë botë, po që ato dyjat. Une, s'kom kur një pytje mu, shumë ki pëlqy, falenderoj shumë e ti e përsi e kun këtu, veç a e ki edhe një porosi për shikust, unë është mund drejtu që të kamerë. Unë përdu më të thonë diqka, sepse kjo i bjene si porosi. Me të regu një farë fjole, fjalije me thonë. Njëri nuk duhet me lypë shumë, duhet më konë i lumë tonë me ata se e ka, ma sport e shëndetin. Përdu me të regu diqka, i shkon një herna, dikush të hecë të shku në punë, kam. E ka po dikan me biciklet. Ka thonë, si kur ta kisha pas një biciklet, kisha shku ma shpejt. Ai që ka pas bicikletën, e ka po dikan me motor. Ka thonë, si kur ta kisha pas motorin, kisha shku ma shpejt. Ai me motor, një kerë. Kisha thonë, kisha shku as nuk unë kish lau kësheva as kur gjo, kisha shku ma shpejt. Këtë që ka pas kerën, ka po një helikopter. Edhe ka thonë, si kur ta kisha pas një helikopter me po për shembull venin, ma mirë. Ai që ka pas helikopterin, ka pas dëshirë me aeroplan, me shku mi vizitu edhe shtetet tjera. Dhe më thonë njeri kur nuk është i knaqëm. E në qatë moment që u konë aeroplanit të fluturu, u konë njeri në Balkan. Edhe nuk janë konë t'i po për shtypje vijat e aeroplanit. Po konë djullu të zotit, se mi pas vetëm kamët,
me hecë se kur njerëzit janë të hecë në kamë. Dhe më thonë që na jena kërkus shumë. Njeri do të më koni lumëtën që e ka shëndetin ma sporti, tani kina krejt. Nështë ju konë që këj pak mesazh që më konë të lumëtën me ata që janë me shëndetin, sepse ka orë një kohë dhe një botë që shumë pak janë t'ja ditë vlerën, shëndetit, po janë t'ja ditë gjana materiale. Në momentin që gjanat materiale janë ma përpara se shëndeti edhe lumëturia e familjes, kur gjana vlen. Kur i ki lumëturin familje, nuk do më thonë lumëturia që vetëm mi pas me veshtje me kere me sane, po lumëturi du të me pas komunikimin, mendje në shëndosh, edhe më ullë me full me bisedu me familjen tonë, më koni lumëtur ndaj Zotit që e ki shëndetin ma sporti, edhe kret i arrinë në fund. Janë është ju konë si mesazhi jemi, që njerëzit do të me po pak vetë-veten, me po pak familjen, tani vinë tjera gjona. Shumë mesazhe mirë, edhe une gjithë ma mirë është me kun minimalist, edhe me këshyrë shnetën. Shneta është kusta ki shnetën, se ki as lëmëturin as kur gjo. Jo, kur gjo heq. Shumë faleminderit që e kun musafirë jemi sot, që e ardhë, e ki pranu ftesën, hajde kur dusha pet. Falenderoj edhe ty shumë, a ditë ku kemi bisedu në telefon, kur më tha për marrë në mision, asë një hezitim të kam thënë po, edhe kur kam bisedu me Markun që më tha, unë e thash po, me njëherë, ama masa ne i thash, shka kam me folë marë, njëri shko në mision, po e dinitim pak, edhe, diqysh për thash, hajtë, kjo si shqiptare pak, s'ka gole, edhe me gabu... A një të kumëtolë si shqiptare, si Zvicro? Jo, bashkë si shqiptare. Tash edhe me gabu nuk është diçka, s'ka lidhje, nuk është diçka që e madhe, kështë që... Po mëre, shkoj, tash, sa problem. Faleminderit shumë. Falenderoj shumë ty, faleminderit edhe që e kemë su kaq bukur edhe kaq rrjedh shumë gjuhën shqipe. Faleminderit. Një me më nga banë muni shumë krenar njëve si shqiptar, dikush një Zvicran me mësu kaq mirë dhe mu integru të na në Kosovë. Edhe pse jeton në Zvicër. Shikus vetëm i përshëndes, inshallah e kanë shëndetin e mirë, kjo pandemi inshallah na largohet edhe na hapen krejt dyrt edhe me shku në Kosovë në verë se... Që 2 vjetë që më konë. Jo, një më konë mars, kam shku, jo më falë, në shkort tash, në shkort më falu habita. Vjetë jam konë mars, vjetë në shkort edhe pëse konë koha pandemis, po familja atje pak po në ryshe. Po, normal. Linda, ju ko përshëndet, më falë. Ju përshëndesim, ku do të jeni, faleminderit që na ndjeket, edhe një natë mirë ju dëshirojmë. S'pas na unë shka me thonë mo, natën e mirë.